Po dakord, po. Ky është një regjim kaq i kaq. Do jeni në koalicion me Partinë Demokratike? Ne do të jemi në koalicion me gjithë ata që janë kundër Edi Ramës, kaq. Po pra, po, ka keni bisedime për një koalicion më të gjerë se Partia Demokratike? Ku janë këto partitë të tjera? Kush janë këta njerëz kundër Edi Ramës? Ka plot mos. Vetëm ti me Berishën je kundër Edi Ramës. Po kush është tjetër? Po apo më thoni që pjesa tjetër është me Ramën? Po Petri Vasili me kësht. Jo, më dakord, ajo është pjesë e juaj. Po si, po bëni. Po them për faktor tjerë. Po sa dushmë në gjithë ato faktorë. Kush janë këta njerëz ose si njohim? Pak duke mund me Berishën ti. Mi pra, kjo është tjetër gjë pastaj. Po do bashkohem me çdo kënd. Kush janë këta tjerë? Ka plot më njerëz. Po kush janë patriot? Po përmend disa. Sa të duash ka? Dakord për sa. Ja sa zangurin po ta përmend. Ai patriot, po. A ke koleg? Ai është patriot. Patriot është patriot. Po jo patriot. Jo do dini, jo dakord. E kisha fjalën për eksponent, pra do dilni për te i partive tuaja, ku do i bëni aleancat me njerëzit? Në Shqipëri s'ka shoqëri civile, është e korruptuar, drejtohet nga Rion Velia, ku janë këta njerëz? Keni parasysh që në Shqipëri kanë ngel 1 milion e gjysmë njerëz? Ka plot njerëz, po ne kemi qenë të mbyllur vetë.